بسم الله الرحمن الرحيم تندروا وارجمتلين صد الله جل جلاله يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحة عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم wa yudkhilukum jannatin tajri të min tahtiha al-anhar ila akhir il al-ayat ço do të thot o ju të cilët keni besuar pendohuni tek Allahu me një pendim të sinqert në mënyrë që Zoti juaj Allahu krijuesi juaj t'ju largoj prej jush të këqijat dhe t'ju bëj prej banorëve të xhenetit nën të cilët nën të cilin rrjedhin lumej. Thirrje prej Allahut xhalla xhalalu. Thirrje prej krijuesit të njerëzimit. Thirrje prej krijuesit absolut për se cilin njeri, për se cilin më katar, për se cilin gjënaqar që ti drejtohen Allahu të zë vëgjel me pendim të sinqert dhe të kërkojnë falja për mëkatet dhe gjënahat e tyre. Thirja prej të gjithë më shirëshmitë, dhe këtu del në pah, apo shfaqet dëshira e madhe e Allahut, që robrit e ti të kthehen ka aji, që robrit e ti ta kërkojnë mëshiren e ti, dhe kër njeriu është i gatshëm të pendohet, dëshiron të pendohet, Allahu Azza wa Jell është edhe më i gatshëm për t'ia ja pranuar ati pendimin. Allahu Azza wa Jell dëshiron prej neve dhe kërkon prej neve që të pendohemi. Për çfarë qëllimi? Që të që mos na dënoj. Na largojnë nga nesh të këshijat. Të na shpërblejnë dhe t'na na bëj prej pre banor, prej banorëve të xhenetit. Pastaj në ajet, në ajetin që e cituam, përmenden edhe disa detaje, disa të mira që gjinden në gjennetet e Allahu gjelle gjelalu hun. Po me gjitha ta, pak prej njerëzve pëndohen. Pak prej tyre që pëndohen, pëndohen sinqerisht të Allahu gjelle gjelalu Ajetet të cilat në thirin që të këthehemi të Allahu Azza wa Gjell janë të shumët. Hadithet e pejgamberit a salatu a janë me qindra. Pejgamberi a salatu a në format të ndryshme në ka bërë të ditur se aj cili pëndohët të kë Allahi, Allahu aj do të shpërblehet. është e qudishme, subhanallah. Mëshira e madhe Allahut. Gabonë, pëndohësh. Kur pëndohësh, Allahu ta falë gabimin edhe të shpërblen fort. Për atë, themi për Allahu në gjellë gjelalu hu dhe e ka cilësu vetën e ti, që është arhamur rahimin, ma i më shirëshmi, i gjithë më shirëshmi. Sot, inshallah, do t'i përmendim disa kushte që duhet të i plotësojmë, që pendimi ynë tjet i saktë dhe i vërtet dhe i sinqert. Sepse Allahu Azza wa Jall po kërkon prej nesh që të pendohemi sinqerisht, jo vetëm me fjalë, jo vetëm me gojë, po të pendohemi edhe me veprat tona. Kushti i parë edhe që është kusht i gjdo vepre të mirë për të upranu të kallahu a zeogjel, është sinceriteti. Pra të pendohemi të kë Allahu Azza o Gjell sinqerisht. Sinqeriteti dhe dashuria për Allahu Azza o Gjell tjetë nëzitje që ne të shkojmë ka, ka Allahu Gjell e Gjellalu. Madhërimi i ti, shpresa dhe lakmia për shpërblimin e ti, tjetë nëzitje për neve që të kremi të kë Allahu Azza o Gjell. nga denimi i ti tjetë nëzitje që ne të kthehemi ka Allahu Gjelle Gjelaluhu, për këtë arsye dhe Allahu xhalla xjalaluhu ka thënë illa alladhina tabu wa aslihu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulai ka ma al mu'minin wa sawfa yu'ti allahu al mu'minina ajran azima çdo të thot përveç atyre që u penduan u përmirësuan i u përmbajtën dinit të Allahut mësimeve të Allahut dhe e praktikojnë sinqerisht fen e, e tyre, e praktikojnë islamin dhe këtë e bëjnë për Allahun xhallal xjalaluhu. Të tillët do të jenë bashkë me besimtarët e Allahu ka, ka për t'ju dhënë besimtarve shpërblime të mëdha. Kushti tjetër është që njeriu të largohet nga mëkati, të pendohet për mëkatin që e ka bërë dhe të largohet nuk mund të imaginohet saktësia e pendimit nësi njeri ju vazhdon me njëtin më katë. Pra, në momentin që vendost pendohet, një prej kushteve është edhe që të mështë kthehet e njëti më katë. Nuk ka kuptim, njeri ju të pendohet të të estaghfirullah wa tubu lejh, kërkoj falja Allah të këti dhe pendohet për atë që kam bërë, dhe e ke në plan me u këthyre përseri në atë gabim, në atë mëkat. Pra nuk po plëcohet një prej kushteve bazike të pendimit. E bën një që mos këthehet kur më në atë mëkat. Mirë po bëhet pytja. Nëse ndodhe dhe këthehet, ma shtrohet nga shejtani, ma shtrohet nga epshi, haron, do pësohët i mani ti dhe këthet të i njëti më katë që është, pe, që është pëndu për ta. Qa bëna njëri? A duho të i këpus shpresa të këllahu a zë o gjelë edhe të thotë unë u pëndove për prapu këtheva. Qa të bëjt tash? Jo, pëndohu për sëri. Pëndohu për sëri. Edhe nëse këthesh një qinë herë, e një herë, të i njëti më katë, saher që të këthesh pëndohu të ka Allahu Azza o Gjell, se Allahu nuk mërzitet kur ti pëndohesht të ka i. Ai nuk mërzitet, ai nuk lodhet, ai gëzohet që ti këthesh të ka i, vazhdimisht edhe je i sinqert. Mirë po me kusht që t'jesh i sinqert. Se ka për njerëzve, pëndohet, në themë, pëndoha dhe në të njëtën ko, gjatë pëndimit e, e logarit kur të kthehet e i njëti më ka. Nuk e plëtson këtë kusht edhe nuk është e logikshme edhe e pranume për logikën e njëriut të pranohet apo të jetë i sinqertë kë pëndim. Kushti tjetër është keqardhja për gjynahat e kalume. Nuk parafityrot pëndimi vetëm se duke ndjerë mërzia dhe keqardhja. Kur të kujtohet mëkatin që ke ba duhet dëshprosh, duhet ndjesh, duhet ndjesh keq për gjunahat që i ke ba. Për atë, keqardhja këthehet sër që flitet dhe kujtohet gjunahat e kalume. Pegamberi a.s. Në, në një hadith thotë, Keqardhja është pendim. Vetëm nëse të vjen keq kur të mendohesh për për një mëkat që e ke bërë, nëse e ndjen një keqardhje, e ke një pjesë të madhe të pendimit. Transmetohet për disa njerëz të mëdhënj që kur kujtonin mëkatet e kaluara, qanin, qanin, qanin derisa e humbin vetdijen nga keqardhja. Dërsa disa sot kur mendojnë për mëkatin e kaluar, e përmendin, e tregojnë, edhe nuk ngushtohen as pak. Ah, sot un kur jam kon i ri e kam bën kët, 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 kët. E thot pa turp, e thot pa u ngushtua, e thot pa keqardhje. E thot me një farë nostalgjie që më bë më ju ardh, më ju ardh rasti edhe një herë më bë ato, nuk e mohon që mund të kthehet në ato. Nëse me ndonë kështu njeri nuk e ka plëcu këtë kusht. Pra me të vërtet duhet me tartë keqë kur kujtohësh për mëkatin e kalu. Vendimi për mos me u këthy në të njëtin gjinah, Nuk ka vlef shmëri pëndimi një personit i cili shpreson të këthet për sërin atë më katë. Për të duhet pëndohët me sinceritet e vendosëmëri dhe jo të jabë vetës shpres që të këthehet për në gjynahë në një të ardhme. E bëj më katin dhe pastaj pëndohëm, kur vjen koha prapë e bëj dhe pëndohëm, kështu që është gabim dhe as pak burnore ta bëj njeriu u këtë. Ndo dhe herë që gabimin që e ke bërë, ka lidhje me njerës. E ke mashtru dikand, e ke vjedh dikand, e ke dëmtu, e ke bërë padrejtësi, Ky lloj apo ky ky kusht, kjo pikë ë duhet të sqarohet mes njerëzve. Sepse pika tjera, kushtet tjera kanë të bëjnë mes teje dhe Allahu xhalla xhelalu. Kjo çështje ka të bëjë mes njerëzve. E ke dëmtuar njeriu, e ke vjedh, ja ke hëngur mallin, duhet t'ia ja kthesh mallin nëse është gjallë dhe nëse është e mundur me ia ja kthyer. Nëse e ke rëndu me fjallë, shko kërkoja fa kërkoj falje, kërkoja halalëku. Nuk është Allahu Azza wa Gjell ta falen mëkatin katin që ke ba drejt, drejt për drejt me ta. Mirë po nëse i ke shkel njerëzit, Allahu Azza wa Gjell nuk ndërhyjnë aty. Njeri ju duhet me ta ba halal, njeri ju duhet me ta fal. Ka njerës që ja merr mallin vllaut kusherinit koishis ja ha gjysën e mallit edhe mas dikur i shkon haxhe bon haxhe e thot un jam i pastër nga mëkatet ai tjetri akoma vun pse ja ka marr mallin e ky knaqet me mallin e huaj e thot un jam pastër jo ja, duhet me arkë ja thy mallin aty që ja ke marrë me pa drejtësi. Edhe ti kërkosh hallalluk, edhe nëse duhet me pagu dëmsh për blim paguje dynja. Që që din është i logjikshëm, sepse disa thonë un kam punë vetëm me Allahun Azza wa Jall. Edhe njerëzit që i ka shkel të një jetën e ti nuk mërzitet as pak. Shkoj dhe bëj haqin, këthejmë për atje si kur kur ka linë nana dhe kach. Jo, jo, nëse në ke hak njerëzve, këtheja o hakun, kërkoja o halalëkun. Njerëzit kur kanë shku në haqë ma herët, shkojshin të farefisi e të kojshit, kërkojshin halalëk. A ju kam borgjë, Nëse dikush i ka pas borgj, apo diku i ka pas borgj, ja ka këthy borgjin, edhe i ka këshyra i ka të holat mi aftushme për me shku me bo haqin. Pra, këto haqet që i kemi me zvete, duhet me i kry në dënja. Pegamberi a.s. nga ka bët kjartë me një hadith, ku i pytë sahabët e ti, thot e të drune me një muflisë, A e dini kush është i falementuari? Sahabët thënë, ja Resul Allah, i falementuari është ai cili nuk ka mall, nuk ka pasuri, nuk ka dirhem, nuk ka dir dinar. Pejgamberi alayhis salatu vesselam thotë i falementuari i ummetit tim është ai i cili vjen ditën e Kiametit me namaz, e me agjerim, e me zeqat, mirë po, ju ka hynë hak njerëzve e ka shaf i lanin, e ka nënshmu tjetrin, ja ka dërë gjaku në ati tjetrit, ja ka hangër malin në ati tjetrit, dhe vinë ata ditën e kiametit me kërku halalëg, me, me alyp e, uh, malin e tyne, borgjin e tyne, dhe nga veprat e mdhaja që i kishtë, nga se vapet e mdhaja ata i marin, me drejtësi, sepse Allahu oz, Azzawajel është aty, i marrin prej mallit të ti, tij, do të thonë ato veprat e mëdhaja, se vapet e mëdhaja ata ja u marrin derisa të gjitha harxhohen. Mirë po, rendi për me kërku mallin e tyne, apo domin çka ka bë të tjerëve, ala është i gjatë. Njerëzit vinë kërkojnë, kërkojnë, kërkojnë derisa harxhohen të gjitha të mirat e tij, pastaj fillojnë dhe i japin gjunahet e tyne ati, sepse nuk ka për t'ja u pagu, dhe derisa e marri me lachet edhe hudhin zjarë gjahënemit. Ky është i falementuari. Edhe nëse ka bërë dhe pratë mira, edhe nëse ka bërë shumë se vabe, nëse u ka inë hakë të tjerve, ditën e kja metit kam i pagu të gjitha. Pra, duhet kemi kujdes në këtë qështje, dhe kjo është shartë, ky është shartë dhe kushtë, për pranimin e pendimit apo pëllëcimin e kushteve të, sinqer, të të, pendimit të sinqert. Kushti i fundit që do të ndalemi këtu është paraprirja e pendimit para kohës. Para kohës kur nuk pranohet. Pegamberi a.s. në hadithet e tia në ka bët të kjartë se pendimi pranohet deri në momentin e fundit të jetës. Mirë po kur fillon shpirti me dal, frymat e fundit me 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 dal prej prej njeriu dhe aty i sheh me laçet, aty më nuk pranohet pendimi. Aty nuk pranohet më pendimi, është vonë. I ka pa mrekullit mrekullitë Allahut, i ka pa ë mrekullitë e Allahut Azza wa edhe me sytë e tij dhe Allahu Azza wa nuk ja pranon më aty pendimin. Është vonë. Dhe e dyta që Allahu Azza wa Jall nuk e pranon pendimin është kur të paraqiten shenjat e mëdha të Kiametit, pra kur të lind dielli nga perëndimi. Kur të lind dielli nga perëndimi është shenjë për shenjave të mëdha të Kiametit, aty më Allahu Azza wa Jall nuk e pranon pendimin. Kështu që e lusim Allahun Azza wa Jall të na jeb vullnet, të na jeb forcë të pëndohemi për mëkatët tona cilat i bëjmë. Se cili ka mëkatët, se cili ka mëkatët e veta, është mirë që njeriu vazhdimisht pëndohet edhe nëse këthet në ato mëkatët. Pegamberi Alej Salatu Asalam gjatë ditës është pënduar më shumë se një qinë herë. Ka thënë, e stakë firullahua e tu bujlej, kështu është transmitu nga nga ai nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ne kemi nevoj edhe më shumë se ai të pendohemi të kthehemi tek Allahu xhalla xhelaluhu elusim elusim Allahu na azza wajal na jep sinqeritet në fjalë dhe në vepra elusim Allahu na azza wajal të jemi të kujdesshëm dhe mos të i bëjmë mëkatet e mëdha dhe Allahu azza wajal të na falë për mëkatet e vogla e qulumat esmaun wastaghfirullaha li wa lakum